a população a ver diagnóstico e que as dedos diminuem mais. Acabado o fluxo de pacientes na sezona, com a temperatura tanto elevada, que estão a esfaciar problemas de alergia. Po pa tjetër. Do të thonë, pavarësisht se ne themi që ka kaluar periudha e alergjisë klasike, asaj që njohin njerëzit të shtim, marrje dhe undësh, qarkullimi i madh i polenit në ajër, alergjia në të vetvete domoshem nuk e pakson fluksin e saj. Tani ka forma të tjera të alergjisë, janë më pak ato që përmendet më sipër, por janë më të shprehura forma të tjera. Janë alergjitë lëkurës, të cilat shfaqen në mënyrë të jashtëzakonshme në këtë periudhë, kanë lidhje kryesisht me ushqimin, ka lidhje me ndryshimin e temperaturave, ka lidhje me viroza të shpeshta, të cilat vijnë re gjatë kësaj periudhe. Dhe një formë jashtëzakonisht të veçantë, në këtë stinë e kanë pickimet e insekteve, përmendim veçanërisht tek alergjitë, domethënë bletët dhe grenzët. Dhe është koha tani ku kemi një fluks të madh, domethënë të këtyre pickimeve, duke filluar që nga format më të lehta, të cilat janë të parrezikshme, të padëmshme, deri në forma të cilat janë agresive dhe natyrisht që kërkojnë një monitorim të kujdesshëm në urgjencë. Sa shkon numri i pacientëve në ditë që vinë vizitorë në poliklinikë që ndodhet në këtë fshirë? Po, zakonisht, do të thonë, në këtë periudhë ka shkuar nga 20 deri në 25. Do të thonë, është një moment i cakt, është një fluks, sidomos ndryshimi i temperaturave, ka sjellë një rritje të numrit të pacientëve me këto forma të alergjive. Numri i pacientëve që vinë nga janë zonat rurale po nga qyteti? Kryesisht janë nga zonat rurale, më shumë, le të themi. Ata janë dhe persona që kanë një impakt më të madh me shkaktar kryesor të alergjisë. Mos harojmë është momenti kur fillon korja e durit, e misrit, shfaqen ato dermatitet e veçanta, më thonë nga kontakti me këto lloj shkaktarësh, pickimet nga insektet, pastaj janë raste që nuk mund thuash që janë vetëm nga zonat rurale, ajo varet pastaj nga insekti ku të gjetë. Çfarë masazh do të marrim nga pacienti për të mbrojtur nga ato lloj sëmundjeve të tjera? Është pak e vështirë të thuash që këto janë sëmundje që ne mund të parandalojmë kollaj, do të thonë se mund të themi për masa. Por gjithsesi, në momentet kur këto alergji shfaqen, është mirë që të merret kontakti fillimisht me mjekun e familjes, i cili pastaj orienton nëse është e nevojshme që të kalojë tek specialisti për të trajtuar dhe për të parandaluar ndoshta një rishfaqje tjetër të këtyre alergjive. Një qytetar, në momentin e parë që persona alergji në një skuqje apo në filmare për përbërë, që fa duhet të bëjë? Si, si mas të parë? Shiko, si mas e parë, dhe më thonë, nuk është amosë në vlefsohet në qofë se është një mbajtje frymë. Dhe më thonë, duhet para qytet pa tjetër, një që ndër shëndetsore, të afert, për të parë, dhe më thonë, qëfar është dhe për të vlerësuar, për të pikzuar, dhe mine, këtë vështirësim frymare që ndjerë. Pastaj, nëse ka thjesht një skuqje, dhe më thonë, apo shenjat të tjera dhe cilat janë të vogla, këto nuk mund të them që janë emergjenca të me një herë shumë, të ndonë paraqitu me një herë të tek mjeku. Ndërsa çdo shenjë e cila shoqërohet me mbajtje fryme, me ëndje të dhaja të buzëve, të syve apo fenomene të tjera, kërkon patjetër paraqitjen pranë një qendre shëndetësore për të bërë vlerësimin. Dhe pyetja e fundit e krahasuar fluksi i pacientëve me një vit më parë në rritje apo nuk? Themi që është në rritje. Ndoshta edhe shpejt e këtyre temperaturave të larta ka bërë punën e vet. Faleminderit. Thank you.